Në Roma, dhe mirë si u gjeta. Vajzdan të siel dhe reagimet e tjera edhe të ashpra Amerikanë e vendimi për dinari, një fundit ishte nga James O'Brien, ku ka kërkuar tërheqet të vendimit. Si e komentoni fillimisht këtë kërkes të fundit nga Shëbaja? Tani, BCK-ja është një institucion i pavarur, i cili ka vendos një regulore të re, regulore kjo e cila nuk ka të bëj fare me dinarin, kjo rregullon importin e valutave të ndryshme, përfshirë edhe valuta të tjera. Oh. Po i përfshin gjitha valutat, pra cilat importohen në Kosovë, të cilat njerëzit mund t'i përdorin. Kështu që nuk është përmendur fare në rregullore dinari. Mm -hmm. Por në këtë rast që ka nxitur reagime, një sikurse ka pasur edhe reagime për veprimet të tjera që kemi ndërmarrë më herët. Kjo është një drejtë që i takon Kosovës me vendosje për brenda teritorit të saj për vendosin e regullit dhe lishmëris, sepse ne përmes kësaj, BGK-ja ka sënu që të vendos regull dhe rend saj përket importit të parave të ndryshme. Ne kemi raste kur importi parave ka qenë edhe për financim të terrorizmi dhe financim të aktiv tjera, cilat nuk janë regjistruar dhe nuk, janë, nuk kanë shkuar për mes institucioneve financiare dhe jo financiare të Republikës Kosovës, cilat janë të regjistruara brenda të tiri. Por, të vetëm se as bëja, as shëbaja, nuk po thotë që nuk është vendemi leqëshëm e bazuar në konstitut, por vetëm po kërkojnë që të ketë shtyri të zbatimit me qëllimin që të ketë informim më afat gjatë për qytetarët sërë. Pikreshtë, të dy edhe, edhe bashkim e Europjane dhe shtetet e bashkuarat të Amerikës nuk e kanë cilsuar si të palicme, sepse ata e dinë dhe në vendet të tyre kanë regulore të tila dhe janë shumë të vedeshëm për rezikun që paracesin vepërim të cilat nuk kontrollojnë, sidon mështë të importi parave për mes financimit të aktivitetet të ndryshme për të terorizmet dhe krimit të organizuar, kështu që ata kanë kërkuar nga Kosova që të të jep më shumë ko, Kosova ka dhenë më shumë ko, sepse kjo nuk është vendosë me njëherë, është marrë vendim, regulorja ka hymë fuqi dhe do të ketë kohë dheri sa të bëhet këtë tranzicion. Në fillim nuk është, nuk është po, në fillim, Në fillim nuk është dhenë ka shumë ko. Pas kemi parë një që jenë dhenë njerë një muaj, tani muaj. Me hapa të rëmuaj. Më vonë, jo në fillim. Po tani ne nuk mund të përzim një institucioni pavarë, një si li vendosë edhe për rrugën se cilën duhet të ndjekë. Ne do të bëjmë që e mundur që informojmë qytetarët uh, sërbë cilë tjetoj në pjesën veriore të Kosovës që tjenë sa më të informuar sa i përket regulores, në mënyrë që ata të uh, mos uh, ndihen të nashkaluar sepse uh, keq informimi uh, për mes uh, akterve të ndryshëm që po ndodhë, ka nëzitu reagimin e tyre. Në kët, në realitet, ata nuk afektohen në asë një mënyrë. Ata nëse kanë dinar, mund të shëndrojnë ato në euro, pensionet mund të i marin në euro, cilat të dhe i marin, di kun 33.000 qytetarë të Kosovës, pra sërpt në pjesën verjorit të Mitrovicës, i marin pensionet nga qeveria Kosovës në valutën euro. Ata marin edhe para, cilat të i si sjellë Serbia, ato nuk i ndalohen asesi, ato para mund t'i marrin në euro, në shumën e njëjtë që ne kanë marrë edhe në dinar. Pra i kthehet i konvertohet në mënyrë të drejtë ashtu siç është edhe vlera e tregut. Kështu që këtu nuk ka asnjë problem, asnjë efekt negativ apo ndonjë ndikim tek qytetarët serb cilët nuk ka nevoj pëse të të A ju duke të shqetsu se për ju Zonja Pacoli, deklarata nga James O'Brien, që thotë se nëse nuk trajtohemi si partner, rëzikohet pra partneriteti qeverinë e Kosovës nuk do të ashojnë si partnera. Po, ne zakonisht kur flasim me partnerët tonë, me me, me qëtan, nuk të të që nuk do të thotë që gjithmonë kemi me pas 100% pajtim aspo në deklarimet apo në veprimet tona. Kështu që ne mundohem i tjasë sharojmë se cila është rruga më drejtë, më e mirë për Kosovën. Ne kemi informu që BCK është i pavarur, kështu që BCK e merë vendimet e sajave vetë dhe nuk e ka marë vendimin vetë në për dinarin. Kështu që ne i sigurojmë shtetet e bashkurat Amerikës dhe bashkimin Evropian që gjithë gjithë do të kalojim pa probleme, nuk do të ketë ndonjë uh, gjithë që mund të shfaqet pa pritur. A, nuk është që të për ju?